Shkoj tash lidhemi drejt për drejt me kolegën tonë Florinda Gashi, e cila ka për të na folur sot lidhur me fushatën vajzat në TIK 22. Mirëmëngjes Florinda. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Lola. Mirëmëngjes për ju në studio dhe mirëmëngjes për gjithë shikuesit tonë. Sot do të filloj ndoshta të themi një ndër aktivitetet më të mira që ka për vajzat, me që është dita ndërkombëtare e vajzave në TIK. Do organizohen 3 ditë radhazi aktivitetet të ndryshme dhe shumë shoqata, organizata janë bashku këti eventi. Ndoshta për shkak të përkrajes që duhet t'i japim vajzave normalisht. Sot do të filloj nga ora 10. Kjo aktivitet dhe hapin do t'a bëj kryetari i komunës për parim Rama dhe po ashtu do t'ket tëftuar të tjerë të cilet do japin shumë nga vetja. Ndosha të themi në gjare që ju ka ndodhur, mënyra që shkajnë arrit në këtë pjesë të kësaj jetë, ndosha të themi, sepse e dim që vajzat në teknologi janë një numër pak më të vogël edhe duhet një bagaj shumë i madhë për të arritur, sidomos në Kosovë, ndosha që përkraja nuk është shumë e madhe. Shumë mirë, aktivitet shumë i rëndësishëm, qovim se qëfar do të arrim nga kjo fusha, sensibilizimi pra i vajza për të marrë me teknologi informative në njërë më aktive, kemi shumë shkolla, shumë projekte cilat faktikisht po kërkojnë të rinë, veçanti vajza, si që thave Florinda, cilat du të angazhohen pak më shumë, ose du të orientojmë në atë drejtim, për shkak se edhe tregu është duke i kërkuar me të madhe, kështu që edhe sigurisht se do të asigurojnë një vend pune. Mirë, tashmë promovimi i vajzave në TIK, këto aktivitete si java e vajzave në teknologjinë informative, janë disa nga ato format shtyse, apo ato format që i bëjnë thirje vajzave që të futën në botën e teknologjisë më shumë, të jenë më shumë të pranishme në TIK, kështu që ka ndihmuar shumë, sepse shohim tani vajzat reja, dhe shohim më shumë femra. Që dëgjojmë që i kanë marrë rrugën e studimeve për teknologji informative, që është shumë mirë, dhe kjo fushat besoj që do të ndikoj shumë në këtë drejtim. Florinda, falënderit shumë. Koha shumë e mirë, mes Prishtine. Koha është shumë e mirë, tashmë asë jemi në shesh. Të ka pjesa e Skënderbeut, në fillim të sheshit. Sëse Karo Adjeli të ka e ndërtesa atje edhe nuk pata mundzi me pasje ku je. Dhe s'ka gjithë një vend bukur me Julia. Informacione rrëth këti aktiviteti, mund të gjitha vajzat, sepse desha të japë edhe këtë informacion të gjitha vajzat të cilat duan të jenë pjesë të këti eventi, për këto ditë radhazi edhe të i shohin aktivitetet, mund të marrë informacione më shumë në Facebook, ku aty do të i shohin të gjitha aktivitetet, sepse është edhe kalendari, ku do të jenë emrat e atyre që do flasin dhe do jenë tëftuar, dhe të gjitha vajzat për gratë, sepse dinat se teknologjia ndoshta prej profesioneve tjera në Kosovë është pak më zhvilluar, për nga sektori i IT-s e vendeve të tjera të punës, por meshkujt. Tash është fjalla për vajzat, edhe të gjitha ato që janë të interesuara mund të marrin pjesë, sepse janë rreth pothuaj se 15 shoqata që janë bashkuar këti eventi. Shumë mirë, Florinda. Faleminderit shumë. Faleminderit, po besoj që do të shihemi deri në orën 19:30 edhe një herë. Faleminderit, Lola.